Presidenti Rusis, Vladimir Putin, në kulmin e pandemis, ka zhvilluar konferencën virtuale para gazetarve për të bërë një përmbledhje të vitit që po lëm pas. Argumentet e ti kanë nisur me procesin e vaksinimit, ku shefi i Kremlinit u shprese ende nuk e ka marrë vaksinën ruse Sputnik-V, ndërsa i bën thirrje qytetarve që të vaksinohen. Vaksina duhet të krijojë një imunitet të përgjithshëm mbarkombëtar. Më lejoni ta them përsëri se vaksina jon është efektive dhe e sigurt, prandaj nuk shoh asnjë arsye për të mos u vaksinuar. Populacioni imunitet. Ai gjithashtu shtoi se Rusisë do t'i duhet kohë për të rritur kapacitetin për prodhimin e vaksinave, duke u ndalur tek ekonomia. Presidenti Rus tha se një rritje nivelit të varfërisë së Rusisë me më shumë se 13% ishte shumë e lartë, teksa nënvizoi se ky nivel duhet të bjerë në 6.5% deri në vitin 2030. Putin është përgjigjur edhe për çështjen e liderit opozitar Aleksej Navalny, i cili pak muaj më parë u helmua me agentin kimik Novichok. E kundërkombëtarët kërkojnë sqarime nga Moska, e cila deri tani vazhdon të mohojë çdo përfshirje. Presidenti Rus është shprehur se akuzat nga bashkëshortja e Navalnit janë thjesht një marifet për të sulmuar zyrtarët e lartë të Rusisë. Gjithashtu u tha se kundërshtari i tij nuk ishte mjaftueshëm i rëndësishëm për t'u shënjestruar, pasi nëse dikush do të donte ta helmonte Navalnin, do ta kishte mbaruar tashmë këtë punë. Sa i përket raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Putin u shpreh se shpreson që zgjedhja e Joe Biden si president do të përmirësojë marrëdhëniet dypalëshe. Gjithashtu, mohoi çdo përzierje të hakerave rus për të ndihmuar Donald Trump të fitonte vota në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016.